Na mbyti. Çfarë ka ndodhur me banesën tënde? Me banesën time ka ndodhur shumë gjëra. Banesa po e po. Po edhe këtu ura që kishe urën më të bukur urën e kisha këtu në Lugët. Urën e ka marrë. Ande brenda u kam një të sëmurë, ai është pa këmbë. Me 100.000 lekë ka e mbaj atë. Se me rast ndihme, me vetëm një ndihmë ekonomike ka. Ka kemë me gjithë do ujë. Gjë ma sollën ujë unë e di. Megjithatë e sollën ujë. Mi po sot s'po vihet dorë, se tash një trafikë e unë këtu s'kam nga të dalë. Kam shumë problem. I bllokuar domethënë. Jam i bllokuar, po mundohem me dy dërrasa, po mu mund kale vetëm me këmbë unë që jam sallam, po do ta nxjerr atë sëmurit. Ai sëmuri s'del, ai ka nevojë, do të dali ka problemet e tija, pa le që Ju erdhën grupet e emergjencës? E erdhën grupet e emergjencës, po situata ishte shumë e vështirë dhe dje nuk bën dot asgjë. Sepse kalojnë të gjitha tubët, tash tubat e ujit, të korentit e të gjitha dhe i kam prerë të gjitha për arsye sigurie se mos ndodhte edhe problem. Do të thënë lumi ka shkatruar urën. Po thoni urën e shtëpisë. Urën po e po. Urën po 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 e poshtën. Po edhe hyrja ndem hy, se këtu u bllokua se deri këtu kishte muri mirë. Një pastaj këtu ishte hyri kështu ai mori dherin dhe doli atje më tanë, dhe do të vazhduar më po shyqyr që erdhën fadromat pastaj edhe e rregulluan se ndryshe. Mi po tash duhet të, kur është koha e mirë do të vijë dorë, se po s'u vë dorë se këtu kjo e dhimbër tash. Sa janë dëmet? Dëmet nuk llogaritë sa janë dëmet. Sa lavatriçe e frigoriferi që kisha aty unë, tavolina, divan, mbaroi, ajo mbaroi. Është mbushur me lluca për jashtë, dhe ta brenda është prapë me llucë, po ta shikosh. Në momentet e para si e përjetuat? E ke pa e ke parasysh që u ngritën gjithë natën njerëzit, po s'kishin çfarë të bënin, sepse erdhi uji me yrysh andej, me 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 të thënë. E erdhi nga mali, megjithatë unë s'e di se çfarë bëni ju, po një gabim i vogël është herë e dytë që na ndodh neve. Ne na i lëshojnë ujin që lart. Është një rezervuar atë dhe në momentet të caktuara e lëshojnë ujin. Dhe të lëshojnë ujin përmbytet. Kur ka ndodhur për herë të fundit e njëjta situatë? Ti e ka ndodhur, e ka ndodhur edhe një herë përpara, edhe atë herë më parë. Në çfarë viti, kur ti? Përpara një viti. Edhe atëherë u hap rezervuari ande, u hap ujë tani lart, sepse faktikisht ky lumë që është, këtë ujë që bie shiu, ma merr mendja e mund ta përballoj. Ama kur hap rezervuarin, atë që hap rezervuarin, pastaj vjen i gjithë një herë ajo. Atëherë, keni frikë nga ndryshimet e motit në vazhdim në po ditën kemi, kemi shumë frikë nga ndryshimet sepse tash po të bie shumë më nuk bëjnë as punime. Po çfarë punime, çfarë do të bëjnë mua tash me këtë ujë? Ka. Kjo, që të rregullohet kjo këtu një do të filloj nga e para, do rregullohet shtylla, po të rregullohet muri, do të bërë muri një. Ju rrezikua jeta ditën e parë? Po, aq u rrezikua jeta ditën e parë, sa ne unë të sëmurin e mora në dorë, në kat dytë në kurriz në dorë, sa tha se mos më mbyqen në kat parë, se e kam kat parë. Pa kem, se është me qerë, të s'lëviz dot. Ka një e kem të prerë që këtu, tjetër i ka që po. Edhe të gjithë kështu janë, të gjithë janë me sëmurë, ajo atje ka sëmurë, te lart u hyri në shtëpi atyre, te. Më keq, edhe këte neve na mua komplet këte bak do bëj. Cili është apeli juaj për institucionet? Po do të vënë dorë sa më shpejt, se kjo është emergjencë, prandaj i thonë emergjencë. Kur i thonë emergjencë, emergjencë është tamam do të bësh shpejt e shpejt kjo punë, sepse nuk di se çfarë na pret. Ujë, dritë, keni tani? Kam tani, me ujë ma lidhën dje se ndërhyri kryetari, më kishte thënë ai, s'kishte një, pastaj ma vunë ujin dhe kam si përfaqësor. Në llaf, kam një dy çezma për të mbushur ujë dhe për të larë, mirë kam ujë. Edhe dritat nuk ai, nuk se mua dritat nuk më prejnë, faktikisht se kabli ishte varur atje dhe nga shtylla nuk ka se po të kisha kjo shtylla tash unë kam rrezik këtë shtyllën. Se kjo shtylla është shumë milionë. Se por ai një shikë të bie mbi atë ndërtesë, pa do vej gjë nga shtëpia ndaj. Do të shkatërroj. Nga del tani për rrugë kryesore? Nga komshia ata kam i bia nga mbrapa se kanë një shtek ande, i prisha një hoqa një dy betonita ande mbrapa, avlli ja prisha avlli një çikë, më tha i prite këtu dhe dal nga poshtë atje më tan. Se atje shyqyr, Zotit nuk u prish. Faleminderit. Emër mbiemër? Ferita Fezzi e kam. Shoqja Lorena, si kam? Ç'kemi?